këtë video ja dedikoj babait tim, Wilson Halimit, dhe miqive të ti artist, të cilët dhan maksimumin e vlerave në veprat e tyre dhe që sot janë lënë në harres. Kjo video vjen si një homazh artistik për veprën e tyre. Realizmi socialist është një nënrym e stilit realist në art. Ndryshe nga realizmi i Courbet në Francë, që e paraqiste jetën ashtu siç ishte, ky art kishte për qëllim të përhapte doktrinën komuniste, duke ndikuar në ndërgjegjen e qytetarëve dhe pikpamjet e tyre mbi jetën. Rruga e vetme e lejueshme për shtetet komuniste ishte metoda e realizmit socialist. Artistët nuk mund të krijonin të lirë sipas ideve dhe ndjenjave të tyre, por sipas boshtit ideologjik. Realizmi socialist u reflektua në art, muzikë dhe letërsi dhe ishte stil i miratuar i të gjithë shteteve socialiste. Vendimi u mor në Kongresin e 17 të Partive Komuniste në Moskë më 1934. Stilet moderne ishin të ndaluara sepse quheshin pesimiste, ndërsa realizmi socialist paraqiste lumturinë e njerëzve, edhe pse realiteti ishte krejt ndryshe në të vërtetë. Ekspozita e vitit 1945, si edhe të tjera që u hapën më pas, përcaktuan drejtimin e ri në artin shqiptar. Në veprat e realizmit socialist, çdo gjë duket e vetë kontrolluar në maksimum. Asnjë detaj nuk i shpëtoi kësaj fryme ideologjike. Edhe pse trysnia ideologjike ishte kudo, në pikturat e realizmit socialist, pavarësisht temave përkatëse, dallohen tek tuk elemente impresioniste, tek peisazhet me hije blu, ose elemente kubiste tek portretet e minatorve. Sigurisht janë tendenca fare të lehta, por që vihen re nëse shikon me vëmendje këto krijime. Artistët mundoheshin të jepnin eksperiencën e tyre nga akademitë e arteve jashtë vendit ku studiuan. Shumica prej tyre patën fatin e madh të shihnin nga afër veprat e mjeshtrave të mëdhenj. Disa prej tyre u bën mësues dhe pedagog, duke dhënë eksperiencën e tyre artistike te brezi i ri. Pavarësisht temave dhe përmbajtjeve të veprave të artit të periudhës së realizmit socialist, ato mbeten vepra me vlera të rralla për historinë e artit shqiptar, që vlerësohen edhe nga specialistët e huaj. Në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë ka një pavion të veçantë kushtuar veprave të realizmit socialist. Mjafton të kuptojmë artin që mbajnë brenda vetes këto vepra, që heshtin dhe në të njëjtën kohë flasin shumë në përmjet elementeve artistik. Brenda tyre do të zbuloni një botë të panjohur dhe plot ngjyra, emocion, dhe ndoshta do të ndjeni dhe dhimbjen e përjetuar nga artist, që tashmë shumica e tyre nuk jetojnë më. Disa prej tyre aspiruan për një art modern bashkohor, por ju mohua liria dhe madje ndonjërit edhe e drejta për të jetuar. Në ato vite të zymt, e vetmja dritare që sillte ngjyrat e jetës, ishte dritarja e artit.
Duke i soditur këto vepra, do të kuptoni më mirë se si artisti e gjen motivin edhe në subjektet e thjeshta dhe të padukshme. Artisti e gjeti lumturin të peneli, ngjyra, të lajo, e gjeti të balta, mermeri dhe druri. Artisti nuk lodhet për t'i dhënë jetë veprës në përmjet pasionit për artin, për jetën dhe për të ardhmen, pavarësisht vështirësive të çfarë do lloj forme qofshin ato. Vlerat artistike. Edhe pse në kushtet e një totalitarizmi dhe izolimi nga bota, dhe pavarësisht poshtit ideologjik, artistët e periudhës së realizmit socialist, në mungesë të lirisë artistike, krijuan vepra me vlera të rralla artistike. Këta artistë kanë lënë gjurmë të thella në historinë e artit shqiptar. Gjurmët e artit të realizmit socialist janë mishëruar nga ngjyrat në telajo, në skulptur nga gdhendja dhe modelimi. Aty paraqitet gjithë eksperienca jetësore dhe artistike e artistëve të cilët nuk kishin qasje me artistët bashkohor të kohës në të cilën jetuan. Ata nuk mundën të merrnin dhe të jepnin eksperienca dhe të ndanin mendimet dhe veprat, apo të merrnin pjesë në ekspozitat jashtë vendit. Unë përkule me respekt për para veprës së artistëve që krijuan dhe bën art për gati 50 vjet izolimi. Krijuan deri në skajin e mohimit të vetvetes për aq kohë sa nuk krijuan një art të lirë sipas emocioneve të tyre dhe perceptimit të botës ashtu si zdonin ata vetë. Në përmjet arteve pamore sot kemi një pasuri artistike, në përmjet së cilës kuptojmë sistemin e kaluar, shoqërinë e kohës dhe periudhën në të cilën këta artist krijuan, si dhe vështirësit që hasën dhe që nuk ishin të pakta. Duke qenë se temat ishte të përcaktuara që më parë, arti i realizmit socialist ishte më shumë i priru ndaj vlerave artistike të pa diskutueshme, se sa ndaj anës subjektive. Edhe në një temë që ndoshta ne sot nuk na jep emocion, ose na duket parëndësi, artistët asaj kohe ditën të japin vlerat e duhura veprave që krijuan. Këto piktura nuk u dalluan nga subjekti, por nga stili i artistit që i krijoi, nga gjurma që ai la mbi vepër, duke e pasuruar atë me elementet artistik. Thank you.
Thank you.